Po ta garantoj se mas pari duhet niset shkolla e baletit e ka dalet valzojmë Shqip. Shqip sot me valzu, unë pa ju tregoj, pa ju ofendu valtart, pa ju ofendu koreograf. Sot na valzojmë valën e sorave. Ju s'dija pe kuptoni shka do me thonë me valzu Shqip. Pa shkollën e baletit, as mos fletni për Shqip valzimin.